Koncert të ndëruar shikues, ju rastisht e kam këtë tre shofër me sonte dhe nuk bo e zhvilloj intervjisën një ka një pasi që janë kjo treshe, ajo treshe që po dominojnë në basketbolin femror dhe nuk po i shojnë kupat, mas pari, a do një milshu kupat. Se kena ndërmend, dhe isa që ka që shto? Deri kur Adnore? Deri sot dhe në i generatë shumë e mirë. Po besoj edhe një 10 vjetë jo. E ti e so, edhe 10 vjetë do me një pasit. Shtu pash 3 janë. Po. Ma ku shkojnë. Tash më ka hyrë vullneti me ljudhe një 5 po, sigur. O shijet Arpnora po pret kur kena po pensionu 3 janë bashk. Qika, cilat janë emocionet, është kupa e 7 radha zja u lonë, që e 7 atë cilën do të angresësh, cilat emocionet janë sotit? Normal emocionet gjithmonë janë të njëjta, si kupa parë, diri të kupa e 7, normal. Unë jam shumë e lumtur për angazhimin e këtij vajzave. Loja me ekipin e Pensës ditën e martë na ka shpenzu disi, na ka marrë goxha energji, ka qenë thuajse finale para finales. Nuk e prisja ekipin e PA 03 të kishte një mbrojtje shumë agresive, siç e pat sot e mbylli komplet trapezin, po gjithsesi ne ja dalëm. Ekipi on është të vazhdu, do me thonë, komplet punën që kemi bërë që 2 vite, veç po vazhdojnë një ta. Shpresoj që kam e vazhdu edhe kjo njëti ritëm edhe pas muaj janar. Djeton, edhe ti presje transferu dhe bashkime kup mas kupe, po cilat janë emocionet në fakt, tuja sët edhe cila me thu ti që është ma e rëndësishme? Une nuk e meritova. Ulbjan, s'po di mu asë qysh me vestu, se jena po bajata, bezan. S'po di mu asë qysh me vestu mu, u metëm njëjti sen. Sa ishte e vështirë ndeshja e sotme dhe Auljona e përmendin, ndeshja me Pensën ishte finale, para finale, si kështë krasu këto dy duele? Po, mendoj që Pia ke pak ma vështirë, sidomos në qerekun e tretë qatare, po mirja dole me mbrojtje super të fortë, edhe në trapes që kena Ulionën edhe Arnorën, super. Unë kësha dhashë ndërhy pak për pjesën e PA 03 me Pensën. Na, do më thonë, gjatë gjithë mujit, po thuaj se e nga pregatit për Pensën, se kemi ditë paka shumë që ka me shku Pensën në gjysën finale. Kurse për PA 03 nuk në ro, vetëm një ditë në ro stërvitje edhe nështë ta kyke, ajo pak shimi, dy shërekat e parë. Nuk e keni prit PA 03 në finale? Jo, e kemi prit PA 03 ose juniori, me thonë drejten. Se të e ditë se Prishtina nuk ishte ekip, dhe më thanë ishte me lojtare treja, dhe pse qdo herë Prishtina të që fillojna me lojtare treja, vjetë ishe me 7 lojtare, 5 lojtare truja, 2 qipnisë dhe 3 amerikanka, ato pra fillun të thonë që jera me lojtare treja, po këtë vit të e po se rjedhshmeria e Prishtinës si është, e dishëm që ose PA 03 ose gjeniori shkon në finale. Arnore, për kësaj që po e thu, po e kuptoj që Pensën e shenë një rival këtë vit? Nuk, gjithka ndryshon gjatë kampionatit, po kush do që të vjerë nuk e kena problem. Në ushtrime që po praktikojnë a gjdo herë, nuk e s'po besoj që kena me pas problem. Po ju lo me festu, se di që shkeni me festu sonte, ju rej edhe këtë kupë edhe njëherë. Atër të ndërrua shikues, po e pres nëse do tjetë me neve edhe trajneri i bashkimit Viktor Kovac, nëse jo, atër do t'a përmbyllim këtë transmitim, për pak qasë të rikëthejemi.